هجوز تاني نم مدينه كرتشكاني محمدي سلام جاني ورنتيا فيزيتاني محمدي سلام جاني Plot katër jam kemi fillu një seri të hytbeve me tematika që po provojmë me i shpalos dhe me i zbardh aspektet e mëshirës së Muhammedit alayhis salam. Hiçni obligime keni ju disa dhe të ndalemi dhe të marim mësime nga hytbeja e pejgamberit alayhis salam që e ka mbajt në haxhin e tij, në haxhin e lamtumirës. Disa ditë me përbalu ne në Mekke do të vim. Porosin e parë që i porositi muslimanët në haxhin e tij të lamtumirës, i porositi muslimanët t'i frigohen Allahut. Vizitojm dhe selam ne ti të qojm varin të ndan vizitojm dhe selam ne. E ka zgjill pejgamberi alayhis salam vendin me shenjtrim më të madhe. E ka zgjill ditën më të madhe, ditën Arafatit. Dita Arafatit që është nata e Kurban Bajramit, për ne muslimanët është dita më e shejtë. Sikurse dhe fusha Arafatit dhe pejgamberi alayhis salam jo rastisht e ka zgjedhur vendin e duhur, ditën e duhur, momentin e duhur dhe e ka ngritë zërin, duke i konfirmuar të drejtat e fesë islame që feja islame u garanton njerëzve, jo vetëm muslimanëve, njerëzve. Se gjaku, pasuria dhe nderi i njeriut është i shejt dhe nuk guzon kur kush me e prek. Është kur të vafin ju të bëjni. Ku janë gjykatat ndërkombëtare që miren me krimet e luftës? A nuk o turpë sët kur bota hesht, kur bota demokratike hesht se si vriten çdo ditë me qindra njerëz në Siri. Shkoti vla bëndua la ilahe illallah varin të ndan vizitoj dhe selam ne ti të qoj. Lumit ju qënë kja beshkani dhe të vëfin do të bëjni kur të bëjni ju atë fars këthe u huvla dhe falama. Inna alhamdulillahi në ahmeduhu wa nasta'inuhu wa nasta'firuhu wa natubu ilayhi ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله
وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فندرويم الله تبارك وتعالى يدرقون صلوات السلام متداشر التون زطريس نيرزيمت فول السبيغ أمريس محمد عليه السلام كركوين بروتين الله وفريت ليغا وتشبيرت التون كركوين بروتين الله وفريت سيتي وتشيطان التمالكور كند أوزن الله نروغن دريت نكا كوش تشهوم أي تسيلي أشتي هوم برد إلى ثيتر نكمون تدريتي أسكوش نروغن دريت بس الله جل وعلا صلوات dhe selame pa ndërprej edhe një herë i dërgojmë më të dashurit ton Muhammedit alayhis salam. Nuk ka dyshim se fjalët më të mira dhe fjalët më të vërteta janë fjalët e Allahut xhalla uala. Udhëzimi më i drejtë është udhëzimi i Muhammedit alayhis salam. Gjërat më të urejtura në fe janë gjërat e shpifura. Çdo gjë e shpifur dhe e shpikur në fe konsiderohet risi, bidat, ndërsa risit dhe bidatet të shpijen në humbje e në lajthitje, e epilogu i humbjes dhe i lajthitjes dalaletit është zjarri i xhehenemit. Allahu na mbroft të gjithë neve prej zjarrit të xhehenemit dhe prindrit tanë dhe mbarë muslimanët. Të ndëruar vëzër besimtar, kjo është java e pest me radhë, mirë po në këtë gjami është hera ime e parë, ndërsa në gjami tjera, plët 4 javë, kemi fillu një seri të hytbeve me tematika që po provojmë me i shpalos dhe me i zbardh aspektet e mëshirës së Muhammedit a.s. Kemi nevoj të ndëruar vëzër, ko pas kohë ti përsëritim dhe ti rikujtojmë obligimet dhe detyrimet tona karshi Muhammedit a.s. Kemi nevoj të njohim sa më shumë dhe të kemi të qartë personalitetin dhe autoritetin e pashembullt të Muhammedit a.s. Ne, si besimtar, si musliman, si pasues të ummetit Muhammed a.s. pikëspari, kemi nevoj të ripërseritim dhe të kemi në hatër porosit e Muhammed a.s. e më pas, duke e njohur Muhammedin a.s., duke i ditur mësimet dhe porosit e ti, ne pikëspari duhet të jetësojmë ato, e duke i praktiku në jetën tonë të përditshme. Mësimet e Muhammed a.s. ne i tregojmë edhe botës, i reflektojmë edhe botës madhështin vlerat e Muhammedit a.s. dhe kur bota fillon të njihet me vlerat e Muhammedit a.s. atëherë paksohet numri i atyre qëllinqive, i atyre ignorantave, i atyre kryeneqve që guxojnë me prek dhe me akuzu personalitetin e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Ne sot në këtë xhami do të fillojmë të zbërthejmë dhe të ndalemi dhe të marrim mësime nga hutbeja e pejgamberit alaihi salam që e ka mbajtur në haxhin e tij, në haxhin e lamtumirës. Për ju të gjithë është e njohur ajo ligjërata dhe ajo hutbeja e njohur e pejgamberit alayhis salam në haxhin e tij të lamtumirës. Ju e dini të nderuar vëllezër besimtar se pejgamberi alayhis salam vetëm një herë e ka kry haxhin dhe ai ka qenë viti i fundit për pejgamberin alayhis salam kur është tubu me muslimanët në mënyrë aq masive, ku kanë marrë pjesë me pejgamberin alayhis salam në haxh dhe kanë kry haxhëllokun me të më shumë se 120,000 shok pej sahabëve të pejgamberit. Për ato ky tubim kaq masiv ka qenë i pari dhe i fundit për pejgamberin alayhis salam në mënyrë kaq masive, dhe pejgamberi alayhis salam e ka shfrytzuar këtë takim dhe në ligjëratën dhe në hutbën e tij i ka përmendur disa porosi, të cilat porosi
do të mbesin deri në ditën e kiametit dritë, udhëzim, udhërrëfim, parime, principe për muslimanët dhe njerëzimin deri në fundin e kësaj bote. Porosia e parë që pejgamberi alayhis salam i ka porosit muslimanët në atë botë, dhe kjo mbetet porosi me koherencë deri në fundin e botës, është se pejgamberi alayhis salam i porositi muslimanët që t'i frigohen Allahut, që t'i druhen ati dhe t'a ndërtojnë në brëndin dhe në shpirtat e tyre devot shmerin sa më shumë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i porositi njerëzit dhe muslimanët në këtë ditë madhështore që t'i frigohen Allahut. Kur e marim ne këtë porosit pejgamberit alayhis salam dhe fillojmë të analizojmë e të zbërthejmë, në bëhet e ditur se porosia që t'i frigohemi dhe t'i druhemi Allah është një porosi që të gjithë pejgamberët e Zotit i kanë porositur popujt e tyre. Të gjithë pejgamberët e Zotit në kohën kur kanë jetu i kanë porositur popujt e tyre që t'i frigohen Allahut. A ka ndonjë vlerë më të madhe për njeriu kur ai i frigohet dhe i druhet Allahut? A ka ndonjë ibadet dhe ndonjë adhurim më të madh për muslimanin se sa kur ai zemrën dhe shpirtin dhe karakterin e tij e ndërton me devotshmëri, me frikë, me respekt ndaj Allahut te baraka ve taala? Zotën, të gjitha adhurimet tona që ne i kryjm jetën tonë në këtë botë, marrja e avdesit, falja e namazit, falja e namazit gjumos, agjerimi, zekati, shkuarja në haxh, respekti ndaj prindërve, mirësjellja, kujdesi ndaj familjes, dhe të gjitha e kanë një objektiv të përbashkët, dhe çdo adhurim, çdo ibadet i joni synon me arrit takvallahun, devotshmërinë. Nëse adhurimin që ne e bëjmë, cili do adhurim qoftaj, nuk na prodhon neve, nuk na rezulton, nuk na jap rezultatin e devotshmërisë, atëherë ne nuk jemi duke e kry adhurimin si duhet. Ka një penges, ka një defekt serioz që nuk na jap neve rezultatin e devotshmërisë. Përndryshe, muslimani sa herë që e adhuron Zotin e tij, ai afrohet tek Allahu te baraka ve taala. Zemra e tij fisnikrohet me dashurinë ndaj Allahut dhul xhelal. Në shpirtin e tij ai e ndërton devotshmërinë. Nuk ka obllëzër pasuri më të madhe për individin, për mua dhe për ty, sesa nëse ne i frigohemi dhe i druhemi Allahut te baraka ve taala. Ai i cili i frigohet Allahut, ai i cili i frigohet Allahut, ai në jetën e tij të përditshme i respekton porositë dhe mësimet e Allahut. Ai i çon në vend urdhrat e Allahut te baraka ve taala. Dhe kur robi vazhdimisht e kultivon devotshmërinë në shpirtin, në mendjen, në ndërgjegjen e tij, atëherë Allahu te baraka ve taala ja bën jetën e tij të bekuar. E ka jetën të bereqetshme. Sa shumë njerëzit janë largë prej rrugës së devotshmërisë, atëherë njerëzit ballafaqohen me probleme. Për ato pejgamberi alayhis salam, porosin e parë që i porositi muslimanët në haxhin e tij të lamtumirës, i porositi muslimanët t'i frigohen Allahut dhe e lusim Allahu dhul xhelal që të jemi prej atyre muslimanëve që i frigohemi një mend Allahut te baraka ve taala, që i druhemi atij, që i respektojmë porositë e tij xhella xhelaluhu. Porosia e dytë që e hasim prej porosive të pejgamberit alayhis salam në hutbën e tij lam të mirë se është se pejgamberi alayhis salam e ngrit zërin e tij botërisht dhe kërkon të respektohen të drejtat të njerëzit, të cilat të drejta i ka promovu dhe i kërkon Islami ynë madhështor. Kur pejgamberi alayhis salam e vën theksin e tij duke thënë: "Eyyuhan nasu, inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum 'alaykum haram." O ju njerëz, gjaku juaj, pasuria juaj dhe nderi juaj për njëri tjetrin është haram.
Pejgamberi alayhis salam e konfirmon se gjaku i jon në mes vete është haram dikush me e prek gjakun dhe me e cenu jetën e ndonjë tjetrit. Pasuria e njëri tjetrit ndaj neve është haram nëse dikush guxon me e cenu dhe me riziku pasurinë e njëri tjetrit, ashtu edhe nderin. Të ndëruar vëllezër, kur ne i hudhim një sy botës tonë sot, botës ku jetojmë, po edhe vatanit tonë, e shohim se njerëzit shumë lehtë, njerëzit shumë lehtë po guxojnë dhe po e prekin nderin e individit, jetën e ti edhe pasurin e ti. Apo e shini o vlazën të dashtum, sa probleme neve në lindin jetën tonë të përditshme, kur ne jemi largë prej mësimeve të pejgamberit alayhis salam. Si kur ne të gjithë të mobilizohemi dhe të aktivizojmë të gjitha mekanizmat e shoqërisë tonë, që në shoqërin tonë njerëzit të edukohen që nuk guxon me aprek gjakun dikuj, nuk guxon me evra dikën, nuk guxon me abuzu me pasurinë e tij dhe me nderin e tij. Sa pak probleme kishin me pas. Njerëzit sot, ne po i dëgjojmë nëpër media, për fat të keq, jemi dëshmitar. Jemi dëshmitar kur dëgjojmë në lajme se u vra në filan qytetin një njeri. Dhe kur bëhet analiza, thuhet për arsye banale u privu nga jeta personi i caktuar. Kur e kshirë se pse janë vranë mes vete, janë gjëra banale. Ndërsa pejgamberi alayhis salam në tokën më të shejtën, rruzullin toksor, toka më e shejtë dhe toka më e bekuar, në rruzullin toksor është toka e Mekës. E ka zgjidhur pejgamberi alayhis salam vendin me shenjtrinë më të madhe. E ka zgjidhur ditën më të madhe, ditën e Arafatit. Dita e Arafatit, që është nata e Kurban Bajramit, për ne muslimanët është dita më e shenjtë. Sikurse edhe fusha e Arafatit dhe pejgamberi alayhis salam jo rastisht e ka zgjidhur vendin e duhur, ditën e duhur, momentin e duhur dhe e ka ngritë zërin, duke i konfirmu të drejtat e fes islame, që feja islame u a garanton njerëzve, jo vetë muslimanve, njerëzve, se gjaku, pasuria dhe nderi i njeriut është i shejt dhe nuk guxon kur kush me e prek. Sikur muslimanët sot, 1.7 miliard musliman sot bota i një, sikur muslimanët sot kishin me qenë musliman të vërtet, atëherë bëhoni të bindur o më blazen, bëhoni të bindur, si kur mu që pëmsheni, mos dyshoni, parametrat e dunjas sot, kësaj botës tonë kishin me ndryshu, se musliman kishin me qenë forcë, dhe vlerat e muslimanve kishin me qenë standarde të botës, që kishin me impunu këto vlera. Ku është bota e civilizume sot? Ku janë kombet e bashkume? Ku janë kombet e bashkume që në rezolutat e tyre garantohet liria, jeta e individit njeriut ku do në botë ku jetën ai? Ku janë gjykatat ndërkombëtare që miren me krimet e luftës? A nuk është turp sot kur bota hesht, kur bota demokratike hesht se si vriten çdo ditë me qindra njerëz në Siri, çdo ditë vriten edhe fëmit, vriten edhe plesht, edhe plakat, edhe njerëzit e pafajshëm bombardohen. Amën ja Rabbi, kjo botë e civilizume, kjo botë demokratike, pse punon me standarde të dyfishta? Po edhe ne dikur kemi qenë viktim, prej neve po kërkohet bota, bota sot po kërkon prej këti populli, prej neve po kërkohet me fillu bisedime me Serbin. Po, duhet jemi fqinë të mirë. Mirë po, si ka mundësi ne t'i bojmë Kabul e t'i pranojmë bisedimet, kur ne hanaj kemi me mija familjar të zhdukur, kur pasojat ekonomike që i kalon lufta e shkaut për ne janë të pak thyshme,
E sa njerëz janë të vrarë, e sa gra janë të dhunuara. Dhe neve po na kërkohet me i mshel syt, me i mshel vesht, me i haru idealet tona, me haru kauzën ton, dhe me i thonë shkart, eja po bisedojmë, edhe pse nuk po mlyp halal. Ai duhet me kërku falje, botrisht. Ai duhet mu përgjigj për zullumin, duhet me i pagu dëmet këti vendi, e pastaj na sigurisht do të ulemi me falë, edhe mu bo këjshi, e mos me i bo hile shëqishoqit. Ndërsa, deri sa muslimanët janë të... Ne, vlanzen, thot një hoxhi ma, një pej djetarve islam, ne nuk e kemi problemin me ata që nuk janë musliman, ne e kemi problemin me muslimanët, se muslimanët nuk janë musliman të vërtet. Kur muslimanët janë musliman të vërtet, atëherë ata do t'jenë forcë, e kur jeti i fuqishëm, atëherë edhe kundërshtari jytë matët mirë, që ka me folë, që ka me bo, që farë plane me i thurë. Për ato vlazen, pejgamberi a.s. në këtë ditë madhështore, në ditën e kurban bajramit, në ditën e arafatit, e ngritë zërin e ti dhe kërkon, kërkon, askush mos me guxu, me prek dhe me privu për jetës njeri unë. Jo vetë muslimanin, njeri unë, askush mos me provu me acenu pasurin njeri unë dhe nderin. Milioni o vlazen t'ju sjelli një shembull të madh nga historia jon islame për me pa korrektsin e fes islame. Në Kajron e sotshme në Egjipt, pejgamberi al-Islam kish kalu prej kësaj dunjaje edhe Ebu Bekri ishte i pari musliman me Hazreti Omeri. Edhe Hazreti Omeri e kishte emru guvernator të Egjiptit Amr ibn al-Asin, njoni pej shokve të majtë pejgamberit. Amr ibn al-Asin, dhe më thonë, kish arrit feja islame në Egjipt. Egjipt është kontinenti Afrikës. Dhe djali i guvernatorit muslimanve, djali ri, del një dit në përrugë të Kairos edhe takohet me një krishter kopt. Edhe sot ka kopt, populli koptas, krishter ortodoks. Dhe i thot, apo dalim vrap, po dalim vrap, kush nga një pari me dalim. Dhe dalin këta dytë, ai krishteri kopt ja kalon këti muslimonit. E ky është djali guvernatorit, ky prej i natit që ai ish më i shpejt në vrap, e kap e re, publikisht, edhe ja run flokt kret, me nënçmu dhe me e poshtru. Qa kish me bo ai shkreti? Muslimon jo, ky ish muslimon, plus ish djali guvernatorit të Egjiptit, ai vendos, s'ka, thot unë e du mu anku, te i pari muslimanve. I pari muslimanve ish Hazreti Omeri në Medine, se kom dëgju se në fejnë islame ka drejtësi. Edhe shkru një telegram, në atë kohë shumë problem komunikimi. Dhe kur i mbrin lajmi Hazreti Omerit, se kështu ka vepru djali guvernatorit, dhe kështu po abuzon me të drejtat e qytetarve, a e pse nuk jonë musliman? Masi e konfirman rastit, e thirë babën edhe dëbirin, edhe këtë krishterin ortodoks në Medine. Dhe i thot, a është vërtet se kështu ka ndodhë, këni dalë në vrap, këta ka kalu, edhe ti pri inatit e ki re, edhe ja ke ru flokt me në nëqmu? Thot po. Thot këtheja, ka për rehe, ka dhe dalë në pazar në Medine, rehe para njerëzve publikisht, edhe kemi ja ru flokt me në nëqmu. Masi kretë kjo procedur kryet, baba guvernator, po zgudzen me folë, se ka bo zullum, Hazreti Omeri, kur i kthehet haki këti krishteri ortodoks, e thot një fjallë të madhe që bota sot ka nevoj për këtë fjallë të Hazreti Omerit. Bota jonë sot ka nevoj për këtë fjallë të Hazreti Omerit, e në veç anti në aspektin praktik. Hazreti Omeri thot, prej kur jeni boju kastrima, Allahu njerëzit i kryon edhe ata lindin prej nanave të tyre të lirë e ju po i robnoni. Ata kanë lind të lirë e ti me i robnu, pse e ki pushtetin, sot në bot ka shumë njerëz që në kuptimin e jashtëm duken se janë të lirë, mirë po shumicës prej popujve të botës për fat të keq u mungon liria e vërtet. Kjo është islami jonë o blazën. Kjo është pejgamberi ynë sallallahu alaihi wasallam. Kjo është drejtësia dhe mëshira e fesë islame që ne kemi nevojë ti promovojmë vlerat dhe t'u atregojmë të tjerëve. Allahu na boft shërbëtor të islamit. Allahu na boft argatet e këtij dini. Allahu na mëson që të jemi besimtar të drejtë e të devotshëm. Kërkoni falje për veten dhe familjen tuaj. Allahu është falës dhe mëshirues. E kulu qawli hadha astaghfirullah.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد para sa të përfundojmë dhe të lutemi e kemi edhe një pik për arsye se ne edhe një javën tjetër edhe dy javë që do të vinë do të vazhdojmë me porositë e pejgamberit alayhiselam ti zbërthejmë dhe ti marrim prej hutbes pejgamberit alayhiselam në haxhin e lamtumirës porosia e tretë që pejgamberi e porosit është se pejgamberi alayhiselam porosit periudha dhe epoka e ignorancës para se marr Kur'ani të lihet anash dhe ato ai mentaliteti i çoroditur dhe ato dukurit negative sikur ka qenë gjakmarrja, vllavrasja dhe përdorimi i kamatës të lihen anash se sheriati islam, Kurani dhe mësimet e pejgamberit i kanë çrënjos këto mentalitete të çoroditura. Para se marr Kurani, arabët e kanë pas mentalitetin e çoroditur shumë në aspektin e hakmarrjes. Po kthehemi po tërhekim një paralele dhe po shiqojmë si e kemi gjendjen ton aktuale. Mërë vëzër, Kurani famlart, Kurani jon, Allahu dhul gjelen, Kurani thot, a i cili e vret një njeri, e vret një njeri, me patë drejt, kë njeri nuk më rëndësi që kashtë, ashtë musliman, a krishtera, a hebreja, që kashtë, së më rëndësi, e vret një njeri me patë drejt, ky e ka dënimin të Allahu si kur me mbyt krejt botën. Dhe dini ajeti thot me bomja pështu jetën i njerit, është si me shpëtu krejt botën. Kjo është islami jonë. Nuk guxon me vratin i njeri, nuk guxon me vrat, për pas në kushtet të luftës, dhe ata që janë luftetarë, jo krejt tjerë. Para mendoni sa rëndësit madhe dhe qëfar efekte pozitive kishmi jep edukata e Kur'anit dhe me ndalë hakmarje në popullin tonë. Në anën tjetër, gjendja jonë praktike aktuale, ne jemi eduku mbrapsht me kanonin e lek dugajinit, me këtë kanon djallëzor, në kanë eduku, edhe me ato adetet mbrapshta, me mentalitet primitiv, këmishen që ta kanë vra mashkullin me gjak, me lonë kull, sa herë hinë ndërë të borit me pa, edhe me të kujtu ajo urejtja, për ai që ta ka vra mashkullin, edhe ti gjithmon me dal, edhe mu kon me pleturejtje. Hala, edhe në vitin 2012, në disa treva, ka kësi mentalitete. Kisha katolike, nëse zgaboj në rrethin e Shkodrës, e pa, më në fund, e pa, më në fund, e pa, se duhet me dal dhe me i kërcnu, besimtarët e saj që nëse provojnë me marë hakmarje, ata që krishtrohen. Masi veç në rrethin e Shkodrës 900 familje jonë të ngujume në gjak. Sigurisht se një prej efekteve negative të kësaj është ata nuk janë musliman. Nuk kam për qëllim fyrje, as ofendim, as nuk kam për qëllim diskriminim, po kjo është dëshmi edhe argument i gjallë. Se muslimant Allahu i edukon me falë dhe gjakun. Se shpërblimi maj madhe është me falë Allahu gjakun dhe me lup hakun prej Allahu të baraka vë ta'ala. Këta e në muslimant. E jo me i majt këmishat me gjak në kull. E kjo është rezultati dhe efekti i kanunit të famshëm, djallëzor, kanunit lek dugajinit, i cili ndoshta, po e thëmë edhe këto me plët rezervë, ndoshta ndoni herë ka pas ndoni të mirë, se për kohën sot pa dyshim nuk ka asnjë të mirë dhe është e keqja dhe belaja e këtij populli ton që ne po e paguim koston shumë shtrejt. Ndërsa në islamin ton pejgamberi tha hakmarja, gjakmarja, ajo që ka u konë para se marë Kurani, harajni dhe u qutha gjaku i parë që unë për e thani është gjaku i kusherive të mi. Gjaku i kusherive të mi, ma kanë vrani kusheri, unë për e thali, filloj praktikisht pejgamberi a.s. jo vetëm anën teorike, po dhe anën praktike me e futën jetë. Për ato blazën, po du me e përfundu, kemi nevoj të njohim fenë tonë, të praktikojmë dhe të amësojmë të tjerëve, se vetëm kështu ne kemi mundësi
me i promovu dhe me i zbardh vlerat e fes ton. Allahu na ndihmoft ja Rabbi. Allahu ndihmoft muslimanët në katër anët e botës. Allahu ndihmoft popullin ton e drejtoft në rrugë të mbarë, në rrugë të mirë. O Zoti ynë të smurit ton që i kemi shëroj, gjithë ata që kanë borxhe ja Rabbi, mësoj me i pagu borxhet sa më shpejt. O Zoti ynë bëje Kur'anin pranverë dhe freski për zemrat tona. Bëje Kur'anin ilaç për shpirtin dhe mendjen ton. Bëje Kur'anin shkëlqim të brengave tona. Ja Allah, në dhërë të mira në këtë botën, botën tjetër, dhe në mbroj prej zjarët e gjëhnemit. O Zoti, në falë neve, në i falë prindri tanë dhe mbarë muslimanët deri në ditën e gjykimit. Inna Allah i amuru bil adri wal ihsani wa ita i dhil kurba wa jenha anil fahshai wal munkeri wal bazi ja idhukum leallekum të dhekërun. Vërën ti ja vizitani Muhammedi Salam.